Zotria Lezja e më bërë gjitha përgaditjet për zgjedhjet e parakoshme që të në bëha nesër. Po, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, si që dini me njëherë pas e shpallur data për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme për Kuvendin e Republikës së Kosovës, pra 11 qershori, me njëherë ka ndërmarrë të gjitha masat, fillimisht ka shkurtuar të gjitha afatet kohore, dhe më pastaj ka miratuar edhe planin operacional, ku janë parapar ndërmarrja e 10 apo 100 aktiviteteve për organizimin e këtij procesi zgjedhor. Pavarësisht se ka qenë një kohë e shkurtër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka arritur që të përmbush detyrat e tij për organizimin e procesit të nesërm zgjedhor. Mund të them se përgatitjet kanë shkuar në rregull. Gjatë ditës së sotme shtunë do të bëhet përgatitja e vendvotimeve që të jenë të gatshme për ditën e nesërm, ndërkësh në orët e hershme të mëngjesit të ditës së diel do të bëhet edhe shpërndarja e materialit sensitiv, pra flet votimeve, të cilat do të shpërndahen në të gjitha vendvotimet në Republikën e Kosovës. Sa është numri i votuesve në Kosovë dhe sa nga diaspora? Po, si që dini, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka certifikuar listën përfundimtare të votuesve, e cila përmban 1.871.000 votues, të cilët janë të shpërndarë, si që tashmë herët, në këto 890 qendra votimi. Gjatë periudës përgatitjes së zgjedhjeve ka pasur një afat kur qytetarët me të drejtë vote që jetojnë jashtë vendit kanë mundur të aplikojnë për të regjistruar si votues jashtë vendit. Tashmë kjo periudhë ka përfunduar, siç dihet. Gjatë kësaj periudhe ne kemi pranuar dikund më shumë se 20.000 aplikime. Pas përfundimit të gjitha procedurave të verifikimit të tyre janë aprovuar 15.000 aplikime. Pastaj ka qenë periudha kur ata kanë mundur të votojnë dhe ne po presim edhe shërbimin votues i cili do të na dërgojë një raport lidhur me atë se sa deri më tani kanë votuar përmes operacionit përmes postës. Sa vëzhgues do të mbikëqyrin zgjedhjet, edhe sa prej tyre do të jenë vendor, edhe sa ndërkombëtar? Po, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka përmbyllur procesin e certifikimit të vëzhguesve, të cilët do të përcillin procesin zgjedhor ditën e nesërme, por edhe aspekte tjera të këtij procesi pas ditës së nesërme. Janë akredituar rreth 30.000 vëzhgues, të cilët i përkasin subjekteve politike të certifikuara për pjesëmarrjen në zgjedhje, pastaj organizatave ndërkombëtare, organizatave joqeveritare vendore. Ka pasur edhe vëzhgues të cilët vijnë nga trupat menaxhimit të zgjedhjeve, pra institucionet të ngjashme, sikurse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, nga vende të ndryshme të botës, të cilët kanë shprehur interesim për të ardhur në Kosovë për të përcjellur këtë procesin zgjedhor. Po ashtu do të ketë edhe vëzhgues nga ambasadat dhe mediat e akredituara vendore dhe ndërkombëtare. Kur do të mund të dalë KQZ-ja nesër me rezultatet e para? Lidhur me rezultatet jo përfundimtare apo preliminare, dihet që këto janë zgjedhje parlamentare dhe do të ketë është vetëm një flet votim. Besojmë që edhe numërimi do të bëhet më i shpejt në krahasim me zgjedhjet lokale ku ka dy flet votime, njëri për zgjedhje për kryetar komune dhe tjetri për asamble komunale, gjë që edhe e vonon pak numërimin e flet votimeve. Ne po besojmë që brenda ditës së diel 11 qershor të kemi rezultatet. Megjithatë duhet ta përmendim këtë edhe për shikuesit se edhe kësaj radhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të bëjë shfaqjen apo transmetimin e drejtë për drejtë rezultateve të cilat na vijnë nga vendvotimet në Kosovë më njëherë pasi të përfundoj numërimi dhe procedurat tjera që janë para para me ligj. Zotria Lezi, faleminderit shumë. Faleminderit juve.